si duke një agim hote, jo? Agim hote, lëndrezove. A, që ata hote pas ka? Hote pra, po. Që po kaloni jo këtë ntropoj? Mirë, po jetojnë. Vendi shumë i bukur. Vendi po i bukur, njerës po rallohen këtë për ditë e ditë. A po, a? E pse po ikë rinia? Po ikë, po ka kushtë. Ska punë, ska punë, po paguen pak. Edhe po joshin, ata që janë atje po joshin. Me Instagram me sa ndaj atje bukur, bukur shkojnë në shkënjen, rrin pa kohë, harxojnë lek, kthehen. Po da. Kujtojnë se është jeta Instagram. E vërtet. Instagrami është Instagrami, Facebooki për njerëz më hipokritë më. Që thonë jam lumtur. Kur kush është lumtur, tan ndjerë foto të lumtura. Bash. Çka e veçon Bajram Currin? Tash ka filluar të marr formë. Kam filluar të bëj stadiumin dhe po. Po. Se s'kena i qytet pa stadium. Po. Po. Po kene ma po ashtu nuk qy qytet. Ta shën botën, ka fillu më restaurut në asamet. Ashtë mirë, mirë, puna ka fillu pak, po problem njës tash. Në ashtë ta kthehen, mas të shojnë këto investime? Kanë fillu, për i Tiranë, për shumë, dikur ka qenë e kësëllit madhe, ikshën preparaturi, ikshën në Tiranë. Ta shtatë Tiranës ka fillu ka pak ka kthehen. Në Kosova e konë? Po, shkoj, shkoj. Kosova marë punëzimin unë. A po, ha? Ka me marë, në Gjakovë dhe një. Ja, duke din që bërë të honë në Gjakovë, lekte preparaturi shkën në Gjakovë, a po? I tre ku ta. A duke dhe, ha? Ja. Në të preparaturi të honë në Gjita në bësh. Me jope që të kime kë Juventus, ha? Juventus. Mësë je Inter, ha, Milan, ha. Ja, jo. Qështë është të tash? A është mirë në angin? Tash është pak down. A po, ha? Po, periud pa uzi, si të një. Por i ngrijet, i Juve janë Fenix. A po? Në ngrijet për hirit vetë. Po, ma dobë të moshë, për fërë. Ani shala. Falim dhe rëta një herë. Falim dhe ju, falim dhe ju bafë mirë. Rosh, prej sotit edhe në fanë si Juventusit.